çoramim brama. Nami, nami, nami. Nami, nami. Hame, çfar nami? Ku nami? Ndërse është bërë Shqipëria, si të renovel, të betohem. Ua, këtë e dimë. Me si pres të gdhi mëngjesi se sho lajme, pastaj i sho në televizor, i dëgjoj në radio, hydhe në përportale. Vjen dhe këtu, edhe ma bën kokën kaq mua. E di që ti nuk shej asgjë, prandaj. Ja për shembull të të jap një lajm. Hëza lajme. Vet kryetari i opozitës sot ishte në? Në? Ha, ku ishte? Ku ishte, prapo më jep lajmin, se di. Po që i rehat, po që të kam zili. Ha, pse? Ta kam zili atë më të A ki zili? Ha, kemoj të keqe. Ha? Në? Në patos? Po, prokurori, moj, në prokurori. Êshtë qëfar du të bëjmë? Jo, jo, asgjë, asgjë. Nuk e dimi, atë daj thotë që më fjori. Ti pse po s'po duhet të parë në zim bashkë sot, ta mam, pse bën? Nuk dua të flasë për këtë temë, shoku fjori. Po ha, pra ha. Ma ka prishur qefi, ma ka prishur qefi. Po ha, pra e di se ti po veqë në... Po qdo zoti basha me ulsin tani. E pse na e paske pikë të dobët ulsin? Ma tregoj një herë, ha. Më ka hyrë në zemër dhe gjallë, gjallë se ma nxjerr njerëj. As luli, as prokuroria. Po pse më marr argumenton tani të lutem, Rozi? Po se më ka ngelur mendja, shoku fjalë. Po me ku? Ditën që lexonte Barcaletën. O sa bukur. Me pika, me presje, me pikë çuditse. Un prisja shoku fjalë të dilte në treg një libër me Barcaleta nga zoti Ulsi. Shoku fjalë. Po kështu si? Nuk e mbante mend Barcaletën përmendësh dhe e lexoj. Ndiqje pak, ndiqje pak. Prokuroria ka kërkuar dëshmin time. Duhet të tregonit vërtetën për dëshmi të rreme mbani përgjegjësi penale. Hetimin që ka hapur në lidhje me nxjerrjen e sekretit shtetëror Toyota Yaris. Nga ana e jon nuk ka asnjë dekonspirim. Komunistët vetëm dyshojnë. Në këtë afer janë përfshirë dhe dy deputet tjerë të Partisë Socialiste, Ulsi Manja dhe Jurgis Qyrbja. Islam Kalulli dhe Bepin Dobruza. Prokuroria ka prova dhe faktet mjaftueshme. Është punë vështirë kjo jona. Dalin faktet atje ku se pret dhe çdo gjë rrezohet si kataklizmo. Nuk jam i paduruar, sepse e di që drejtësia mund vonoj, por nuk do të mungoj. Jo, me se ne nuk do të mbyllet me kaq. Tu do të jem. Por nuk do të mungoj. Së bashku me Taulant Ballën, Ulsi Manjën, Jurgis Qyrben, Vangjush Dakon, Qazim Sedinin me shok, ju faleminderit. Wow, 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 shoku fjori, Hajde pak, hajde pak. Ha erdha. Atë PS-s më duket që kanë të gjithë për në burg, shoku fjalë. Ngrije pak zërin se nuk të kuptova asgjë. Çfarë the? Atë PS-s tash, që kanë të gjithë për në burg. Bruksel. Ti e the Rozi, unë nuk thash asgjë. Asgjë, unë nuk thash asgjë. Stop, stop, stop. Si stop? Stop. Rozi poli, kolegja ime. Shpifje. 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 Si shpifje? Jo, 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 këta të PS-s. Kanë çka, por vet korrigjohen, Rozi. Vet korrigjohen, ja. Që drejtësia mund vonoj, por nuk do të mungoj. Po, veçime, nuk do të ndërroj. Po, shpidhje ka kjo. Ose ka një fjalë të urtë dhe tash t'ja përforcoj me një fjalë tjetër, shoku fjori. Jo, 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 kanë shkanë rilindasit. Po, rilindin vetë. Por fatë mira dhe i kanë, Rozi. Vetë korrigjohen. Po, rilindin. Jo më larkë se sot, kanë shkarkuar gjitha ta. E di qëfar kanë shkarkuar? Nuk e di ti qëfar kanë shkarkuar. Drejtora shkarkojnë përgjithsi, shoku fjori. Ndiqe, ndiqe, drejtora. Ka shumë lumë akoma. Po, sigurisht, sigurisht, por drejtorët tashmë nuk quen më drejtorë. Po qëfar quen? Quen, jo kazan, se kazan jemi vetë. Legena! E di kam të quar legena! Rozi Poli, po ndish pak Spiropalin. Ka shkarkuar gjitha ta legena! Ndish pak Spiropalin, ti Poli, Rozi, më stajqë. Për shëndetje të gjithve. Ne po pregatisim shfaqjen e estradës për konkurin. Na duhet më një recitus e mirë. Në mbledhjen e sotme të kryesis u shkarkuan 11 kryetar partijet Parti Socialiste në teritor. Qënke e zonja me testua. Janë vënë re vonesat pa justifikushme në riorganizimin e partis. Në provën që bën e qanë më me lot e qanë. U është kërkuar të rrisin prezencën në teritor dhe në qarqet që ata mbulojnë politikisht. Filafis mbanë më ujë. Sidomos në bashkitë që drejtohen nga opozita, ku vjet re një degradimi madh i marrëdhënies së pushtetit lokal me qytetarëve. Tu bë çupa e madhe tu bë.
Shkon në komitet të rinisë të rrethit. Është e rëndësishme që paralelisht me qeverisjen e vendit punohet edhe në familjen tonë të madhe politike në territor. E po tër jetën të hafe mbeti kvezez kostake. Ju thash drejtusit politik kanë dorisin prezencën territor për të bërë edhe analizën e qeverisjes qëndrore në territor. Zonja Smrvali janë të rëndësishme. I ngjitë fjala si me zamë. E dëgjove? E dëgjove zonjën Spiropali apo jo? Jo, nuk e dëgjova, apo nuk e ngjit fjala si me zan, apo si me zan. Sa shumë ishte rregulluar me shoku Fiori. Ti je xheloze po normal, më kishte doli përpara. Dhënë rëndësi paraqitjes, sa nuk e di. Si edhe një herë. Aq shumë i kishte dhënë rëndësi paraqitjes zonja Spiropali, sa nuk kishte harruar të thoshte të bënte. Po çka? Po çka? Çfarë ka pra? Çfarë ka ndonjë gjë? Çantën ku e kishte shoku Fiori se çantat i ka hyrë? Është filozofi femërore. Ja, kështu. Po çantën shoku Fiori ku e ka me çantën, çantën. Tani nga çanta fillo. Ja. Edhe pse nuk e ka origjinale, pra fallse po i shkëlqej shoku Fiori si kur të jenë origjinale. Moj, mos u merr me thash e the me grash në emision. Moj, flokët me çfarë i bëmë se mora mos shkëlqej. Moj, mos u merr me grash, po ndiq. Se mendojnë për fatet e popullit, mendojnë se si ta bëjnë më të mirë këtë vend, punojnë deri din djers, madje. Madje vetëm për fatin tim mendojnë. Shpesh bëhen pre edhe e kërcënimeve, siç bësh edhe ti dhe unë Rozi. Lëre, po, shoku Fiori, unë jam viktim. Përgjithsisht unë jam viktim. Mbi e viktim jam. Po, kur kërcënojmë. Kush i ka fajt? E di, po kur kërcënohemi ne të dyja, nuk ka problem. Kur kërcënohen deputetët, atëherë, ndiqemoj. Ta janë dhe viktima, mi shoku Fiori, janë viktima dhe këta. Se sa presione u janë bërë deputetëve të Parti Socialiste, për çfarë do thuash ti? Për çfarë? Për lojrat e fatit. Ligji nuk zbatohet as për qef, as për hall. Ligji thjesht zbatohet. Të marrën masa urgjente. Kam dëgjuar kolegë deputet që thonë nuk do ta bëjnë, se bëjnë dot, nuk kanë për ta votuar. Të lutem, zgjidhe urgjent këtë punë. Do doja të falenderoja pa asë më të voglin dyshim. Kryeministrin e vendit, Edi Rama. Roft në shpavdia! Se këta njerës janë këtu, dhe të tjerë që nuk janë, tani në këtë salë, po do t'jen të endën në Kuvendin e Republikës Shqipërisë, kanë provuar gjatë gjithë tyre ditve presionin maksimal kriminal që administrojnë sot aktivitetin e lojrave të fatit. Do gjeni belan me tregtarat, do t'i marrem, apo nuk tërbohen ata kur u cënon mallin. Ja ku janë, nuk u ndalën, dhe sot meritojnë respekt për aktin dhe për votimin e tyre në sallën e Kuvendit të Republikës Shqipërisë. Do t'i themi historianit që këtë ta fut në kapitullin e mirëqenies. Horoskopin të gjoj, horoskopin të gjoj, ora 8:05, stop, Fiorin po të gjoj. Stop. Ndalohet të këndosh këngë me horoskop. Se? Madje ndalohet dhe horoskopi, ndalohet. Çmu ke me horoskopin të tashi? Po pjesë tek lojrat e fatit, apo nuk pjesë tek lojrat e fatit horoskopi, se më bëre lëm. Po shtua me, jo, po ti vjen me fatin, po nuk bën pjesë tek lojrat e fatit. Tani bie që të tërë që kanë emrin Fatime, ti ndalojnë mos të hyn më as në Shqipëri. Jo, se ngatrova, më ngatrova. Këndo, të këndo, horoskopin të gjoj, horoskopin të gjoj. Mos këndo kaj shumë, se ti tek kaza e tonaj, të do thoje? Jo, doja të thëja të vargu i tretë. Egzaltohesh sa më shumë, por nuk jemi në festival këtu. Ora 8:05, Fiori po vështroj. O Rozi, po nuk them kurrë për ty që ti sonon, moj. Po jo, moj. Sjaro. Jo, mami, se më treme, ma ke për gjaku nuj. Se treme. Çke? Ti je më e sigur se kur. Jo vetëm ti, po të gjithë qytetarët shqiptar duhet të ndihen më të sigur se kur, sepse ka nisur operacioni policor, ndëshkimi i të fortëve. Tashmë të fortët të gjejnë vend e të futen. Tani unë një gjë se kuptoj. A ka ndonjë të fortë për dall këtu? Ka? Jo. Si je ti? Jo. Po pse si je? Ti kishim rraf bashkë gjithë. Jo. Ti mos e hap kaj shumë si e fortë, Rozi, se ta gjejnë vendin shpejt. Ndiq pak çfarë tha sot drejtori i policisë, ndiq pak. A do ndiej gjerë drejtorin e policisë? Operacioni i orëve të fundit Volvo 4 me rrethimi e 500 efektiv në teren. Af. Ka një vendim kërkimi kombëtar apo ndërkombëtar ndalimin e ndështimin e personave të konsideruar të fort në Tonza. Vetëm me punë zega mos u merre ti se s'kom shëmet po, am kupton. Operacioni policor i koduar ndështimin të forte. Të dhe? Dhe ndëshkon individët që në shkelje të hapur të ligjit sënojnë rezin e qëtësin publike.
Forcat policore të programuara për këtë operacion shkojnë dhe kontrollojnë kryesisht individët me problematika në fushën e rendit. Çfarë? Olo. Tani luftojnë në ekranin. Në ekran meje të ndjekim dy video të shkurtra që prezantojnë shkurt dhe me pamje pjesë nga puna e forcave policore në teren gjatë operacionit ndëshkimi i të forte. Konsideruar si të fort, janë ndaluar apo arrestuar. Ndërta, rreth 70 veta për mbajtje pa leje. A shifti për vati? Si zgjidhni atën? Bravo! Bravo policia! Alo. Policia është me ne! Policia është me ne! Amu qëke? Alo, a ka me të forta ne, vërdal? Po, ka. Ka? Ja, jam unë e fort. E ti? Po, jam unë e fort. A i bëmi bashkë t'i rafi mjerë gjitha këtu. Prit njerë, Rozi. Nuk t'i rafim, t'i bëjnë të vdek. Nuk thuet t'i rafim, se po delin televizor, thuet t'i rahim. O, më falni, shumë Flore. Më falni, ju lutem, a mund t'ju godasim pak sa t'ju bëjnë të vdeku? Zoti Veliu, kolega ime nuk është e fort. Ti është pak, se nuk e them dot në ekran, po e fort nuk je Rozi. Qatumi! Sepse, unë gjithë skuptoju, qëllimi policisë së shtetit është të ruaj rendin dhe qetësinë. Po pse duhet ta bësh me aksion këtë punë? Pse duhen operacione për këtë punë? Nuk ka nevojë. Nuk është kaq kollaj. Si nuk është, po ta them se është kollaj, por nuk ka nevojë për operacione të dilin në një sekondë. Një polic i vogël s'ka çaj ti bëj tre fort dhe po të them. E di, e di. Kështu që bëhen operacion, edhe kapin një të fort, 20 polica. Cercavo un mare calmo, ho trovato te. Col vento così forte, non dirmi buonanotte, soltanto per stasera. Amore capoeira, che sciasse luna piena, con me in una favela. Con me in una favela. Bravo, Mocuna, bravo, bravo. E Ani. Se sot do sjellim në bum sërish hallin e Sabri Hakës. Mbrëm kemi treguar në bum sepse është ndaluar zoti Sabri Haka. Gjithçka ka nisur më datë 7 tetor të vitit 2018. Punonjësit e policisë së Fushkrujës kanë marrë një sinjalizim, kanë marrë një informacion që në fshatin Zez, pranë Niklës, në një shtëpi të braktisur kishte sasi të lëndës narkotike. Uniformat blu kanë mbërritur në këtë banesë të braktisur, kanë pyetur kryeplakun e fshatit se kujt i përkiste kjo banesë, dhe kryeplaku i fshatit i ka shpjeguar se 20 vite të shkuara, kjo shtëpi banohej nga Sabri Haka dhe familja e ti. Por, pas vitit 91, Sabri Haka ka përfituar tokë në bazë të ligjit 7501 dhe ka ndërtuar një shtëpi tjetër 5 km larg objektit ku është gjendur sasia e lëndëve narkotike. Më njëherë, pasi kanë marrë këtë informacion nga kryeplaku i fshatit, uniformat e policisë kanë shkuar në shtëpinë e zotit Sabri Haka. Pasi e kanë pyetur për shtëpinë, pasi kanë marrë dhe shpjegimin nga zoti Sabri Haka, kanë kërkuar që zoti Sabri të shkonte në komisariatin e policisë të Fushkrujës për të dhënë një shpjegim më të detajuar. Që nga ajo ditë nuk ka dalë më. Do të ndjekim pak historinë e plotë të zotit Sabri Haka. Na e sjell gazetarja jon Alketa Çeku. 7 tetor 2018, forcat policore të Fushkrujës kanë ardhur te ky vend dhe kanë sekuestruar një sasi lëndësh narkotike. Në pranga ka rënë 70-vjeçari Sabri Haka. Çfarë lidhje ka babai juaj me këtë objekt? E vetmja lidhje që kemi me këtë objekt se kemi jetuar para 20 vitesh. Ne s'kemi ardhur fare këtu, kjo nuk na përkiste. Cila është masa e sigurimit që ka vendosur gjykata për zotin Sabri? Është arrest me burg me afat 45 ditë, sipas kërkesës prokurisë. Është invalid, i plot dhe me një epikriz, me gjendje shëndetësore të rënduar. Pas 4 orësh pritje, kjo gjykatë nuk ka pranuar t'ia vendosë avokatit në dispozicion të gjitha
aktet e dosjes. I kam kërkuar në fakt zyrtarisht sipas ligjit 9209 kopjet e ekstrakteve të dosjes së masës sigurimi. Këto akte janë të pjesshme. Unë në fakt duhet i kem në zbatim të ligjit kopje të këtyre akteve. Nuk e di sepse më shehin me fjalë dosjen ata se nuk e japin të plot. Tani se di mos se çfarë ata kanë bërë atje mëna për të na prishur punën dhe mas me nëjë dhonë të letrat neve. Arrestit 25 dit për personin që është 70 vjeqë Sabriun, nuk i duhet një qike rëndë? Unë dhe thëmë që mos dërhynë në proceset i muve. Ju tje ishte, por bon rezika i për shoqërin? Nuk mund të alinit arres shpirë? Ju e një bon lumë i kazanit. Kjo ishte historia, çfarë kemi transmituar mbrëmë në bumë. Qartë. Personi i parë që kanë kontaktuar uniformat e policisë ka qenë Kryeplaku i Fshatit. Kryeplaku i Fshatit na ka dëshmuar se në polici ka thënë që zoti Sabri Haka dhe djemët e tij nuk kanë asnjë lidhje me ashashin që është gjendur në banesën e braktisur. Rrëfimin e Kryeplaku do ta ndjekim tani. Lënda narkotike është gjetur këtu? Është gjetur këtu. Ka qenë i dhomë kështu, pa dritare, pa dyrë, pa asgjë. Dhe ditë isha dhe vrant, një dy net më parë. Po. E mendoj se për shkak vrantësirë sa mbarë që si e kanë manëvrua ta, edhe këshin varë nga i faqe murë, një faqe tjetër. Ti e pe lënda narkotike këtu? E pam gjithë. Ke prasysh është bima, edhe këshin prej atë pjesën e parë. Po. Që ku madha e boqe, ku është fuqia e parë. Mm-hmm. Pastaj ata duhet ta kishin ndjek normalisht më mirë. Afërsisht me syrin tënd sa mund të peshonte? Ajo vet? Ajo vet e gjallë ashtu siç ishte me degë me butë, nuk peshonte më as 6-7 kg. Është Sabriu i akuzuar sikur e ka. Ja, edhe ato vet, vetëm për me justifiku veten e vet, se ato vet janë të qartë se Sabriu nuk ka pas lidhje me këtë. Për shkak distancës që është mbi 3 km, tu ta vjedhin mallin po ta kesh në shpitatë jo ta kultivosh, vish ta bosh tu, pa dyrë, pa dritare, pa asnjë gjë. E njëta gjë si të mjellet në ferrë aty. Me letra është emri të Sabriut? Nuk pas ka qenë pra. Dhe çuditërisht edhe shtëpia s'pas ka qenë. Në polici u kam pyetur se çfarë. Po, nga rreth orës 8 gjys më telefonon shefi Zonc. Erdha, shoh oficerin e policisë, ç'a ka? Ku dia kjo shtëpi? Kush ka banunte? Kjo shtëpi askujt pyetja pa. Sabriu nuk mund të jetë, nuk është autori i kësaj. Mund të jetë bërë largun ty, mund të jetë strehuar po këtu. Po çfarë sillen për ta tharë pas sa ka sillen? Po ta tharë, po e them për ta tharë. Po kështu ndonjëherë lëvizje dyshimta në zonë nga njerëz. Po jo më se janë kështu vjeshive e kot. Hajde kur dush futu aty. Ajo që mua mbri çudi ishte sepse në deklarime thuhej që këtu është sekuestruar 13.7 kg lëndë narkotike. Ja, nuk është. S'është vërtet ata e themun prap. Dhe policët kanë këtu as 2 kg nuk nxjerrin. Dhe absurdi që ta situatë është që Sabriu mos është 70 vjeçar jo vetëm unë, jo vetëm unë, po të gjithë zona e di që nuk ka ardhur. Dëgjuam Kryeplakun e Fshatit, e ta mendosh që ajo banesë e braktisur nuk është pron e zotit Sabri Haka, është tokë shtet, është tokë papronar, pra nuk i përket zotit Sabri Haka, pavarësisht se zotit Sabri ka banuar në atë shtëpi 20 vite të shkuara. Është një objekt papronar që mund të hyjë dhe mund të dalë kush të dojë. Po. Të ndjekim pak se çfarë na thot bashkëshortja e zotit Sabri. Të kujtoj se çfarë ka ndodhur në datën 7 tetor? Erdhi policia këtu. Pse erdhën? Kërkoj burrin. Çfarë po bënte burri në atë moment? Burri më shpi që e ratë. E në mësërë që që bënë punë të veta, ta shkrujtën më për të tje. E thanë të dëshë bo gati, ku du më shku, thash, lafët i full, të thash, pak lafë e kina, tha, ke policia më ati. Thash, kësë këthejet më, thash, po, i dhe mua pa drit. Thash, dhe gjonë s'ka bo, si që ka bo vaki kështo. E në nda, tha, nuk kina që abim, tha, sa morë, tha, në telefon Tirana, tha, s'kina ardhë në këto, tha. Po, qëfar e kështë marë në telefon Tirana policin këtu? Që ka dro, pra, kështë pite vjetra, si nësë sjetojmë kë ka ishtë vjetë atje, s'kina shku, s'kina erë, se s'kina pas fëshime o erë, atje, s'kina pas fëshime për nuk tu. Sa vite keni që nuk jetoni më të ato shpi? Shumë kina, të shkuj 10 vjetë. Veç kur mo thonë që e qenë dursë,
që ka jarë puna, mos ja kanë fotë në mburgër, kote pa hake, pa hile. Qëfar puna ka bërë buri juaj? Që puna ka bërë, aja në velit, s'ka bërë punë, vërë më shpi. Nga cilës mund e vuan bashkëshorti juaj? Potencioni, dhe ta më shkriti ka me probleme, dy njëri ra paraliza. Bashkëshorti juaj është 80 vjeç, ka qënë i dyshuar për ndonjë vepër tjetër? Jo, s'ka qënë i dinuar. Hera parë që po shef derë në burkët? Hera parë ku tha ditë, se ditë, se kohë është ta derë në burkët. Shumë këm qanë e për apionin, që si në mësu më këtë rukë. Aja të bërë 70 vjeç se ditë derë në burkët, pa e për tanë. E s'po mu më qënë i lachet në burkët, se du t'jetë burri për zedë, kur me lachet në farmaci. Dhe burkë, këm qenë që t'jabë. Më zohë e pa bomja, a i sajtë e bukë më shpi. Jo më ha bukë këtë burkë. E si një rrimë dhe jepëse që i vjetër. Tërë që ka tërë kalama e t'hyshën burkësët. Sipas dëshmisë së bashkëshortes, uniformat blu kanë bërritur në shtëpinë e tyre në orën 8:30 të mëngjesit dhe i kanë komunikuar Sabriut që në banesën, ku ai jetonte 20 vite të shkuara, janë gjetur bim narkotike. Ndërkohë që organi i akuzës thotë se Sabriu është arrestuar në flagrancë. Gazetarja jon, Alketa Çeku, ka bërë një analizë faktesh. Këtë analizë do ta ndjekim tani. Prokurori është shprehur se shtetasi Sabri Haka është arrestuar në flagrancë, pra në vendin ku u gjet lënda narkotike. Por si qëndron e vërteta? Ku arrestuar Sabriu? Në vendin ku u gjet lënda narkotike apo në shtëpinë e tij, e cila është 5 kilometra më larg? Të kujtohet se çfarë ka ndodhur në datën 7 tetor? Erdhi policia këtu. Pse erdhën? Kërkoi burrin. Çfarë po bënte burri në atë moment? Vurri më shpi që e ratë, e thanë të dëshë bo gati, ku do më shku, thash, lafët i full, të thash, pak lafë e kina, tha, ke policia moti. Kur erdhen atje e morin babajn, erdha dhe unë, edhe në solën këtu. Në një dhomë gjysë me prishur, atje ishe varë një spango dhe ca degat të varëra, lëndë narkotike. Rrëth orës të edhe gjysë, më telefonon shefi zonës, erdha, shofë. Oficerin e policisë, që ka, ku dhe kjo shpia, kush ka banunte, kjo shpia e askujt, pyetja pa. Sabriu nuk mund të nuk është autori kësa. Një dëshmiarrëme është dokumentuar gjatë këtij procesi gjyqësor, ku thuhet se mbrojtësi i zgjedhur, pra avokati, është dakord me arrestimin në flagrancë, por çfarë thot vet avokati? Kemi kërkuar që si arresti në flagrancë, i quajtur nga prokuroria i tillë, në fazën procedurale që ndodhet, të jetë i palishëm, në fakt, sepse Sabriu është arrestuar, është marrë nga shtëpia e tij që banon aktualisht dhe është dërguar tek një banesë e braktisur, për cilën ka dhënë shpjegimet përkatëse që ajo është braktisur prej pothuajse 20 vitesh nga ana e tij. Organi akuzës është shprehur se gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e braktisur të shtetasit Sabri Haka, është konstatuar një sasi 13.5 kg bim narkotike. Emisioni BUM ju ka vënë në dispozicion fakte që kjo shtëpi e braktisur nuk është në emër të shtetasit Sabri Haka. E vetë mja lidhje që kemi me këtë objekt se kemi jetuar para 20 vitesh. Në shkuam dërtojmë një banesë e si gjithë të tjerë, të këto ka që morën bas ligjit 7501. Sa larkë të objekti është to ka që morën? Po mund të themë afërsisht 5 kilometra. Po, edhe shqysh nga jo ko, ne s'kemi ardhë fare këtu, si që shikohet, ka dhe pem frutor, që ne s'kemi ardhë as ti vjelim, as ti shërbim as fare, sepse kina qenë të angazhuar të tokë atje dhe kjo nuk në përkiste. Tani, është rradha e drejtësisë që të vendos drejtësi. Organi i akuzës është shprehur se gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e braktisur të shtetasit Sabri Haka është konstatuar një sasi 13.5 kg bim narkotike. Ne ju kemi vënë në dispozicion fakte se kjo shtëpi e braktisur nuk është në pronësi të zotit Sabri Haka.
haka. Ju jeni bo lumi i kazanit. Ne mund të jemi lumi i kazanit, si shtoni ju, zoti prokurori çështjes. Por, ne kemi renditur të gjitha faktet. Tani, është radha e drejtësis të bëj drejtësi. Ne do ta ka ndjekim... shumë lumë akoma. Shumë. Pikërisht, pikërisht, zoti kryeministër. Si ta ne do ta ndjekim, ku do ta ndjekim ne këtë? Do ta ndjekim deri në fund rastit e zotit Sabri Haka. Faleminderit që na ndoqët, ne do të rishihemi sërish nesër mbrëmje në orën 19:00. Deri atëherë, natën e mirë. Natën e mirë. Jeni bon lum lum i kazanit. Po, zoti prokuror, po. 5, 4, 3, 2, 1, level up. All this on me so yummy. All this sauce so yummy. Know you want this yummy. Yummy all in your tummy.